unë mendova rreth 2 javë se çfarë duhet bëj tashi. Si duhet shkruaj. Dhe kështu më lindën brenda një ore kam bërë këngë. Më lindën vargje. Më lindën vargje dhe muzika një herë aty. Më një herë fillova të këndoj. Mora fjalë, më lindën shumë herë më një herë, sikur ma dha Perëndia. Edhe kam kryer këngën për një orë e incizova në një kasetofon me shirin, dhe pasaj të nesmet ja kam dërgu këngëtarit, që Zimbeka gjuhëtaj, ja kam dërgu në Skënderaj, në Drenicës. Aje ka realizu këngën, e ka realizu dhe ka hedhur në treg, bashkë me këngët të tjera, mas i viti ka ndodhë që këngën e ka përqyrë shkur dhe feza, edhe ka gjetë një producent, edhe bashkë kanë bisedu me njëri tjetin, ka rranë Lujdi, unë një gutik, ta se s'kanë gjenë atje, dhe që te kanë të kënjot edhe shkurt e feza. Dhe a i ka rrët të kërët këptari, edhe ka marrë shkurt e feza e ka realizuar në Prishtin të një studio e famshme, me një producent të shkërqyre të thojë, që vëtë në gashin, e vje melodika dhe shpa, jo fjallë të pa jo, për ndryshu vetë në pak në ndryshu. Unë zdia gja, nuk dia gja fare, kur ndodhi që mas një vitë e gjithë shkojnë në Skënderaj, të Drenicës, edhe me këtë këngëtari që isha, që i kisha bërë këngën, urim në lokal, për bimë kamë, e ku në gjojnë shkurt e fejzën me këtë këngë. I thëmë, po shkurt e ku e gjithë këtë këngë. Në thotë, që kam të anumë, po si a dhe gjithë ashtë pa pyrë të autorinë. Po tha, ashtu herë dhe tha dhe jadash. Po mirë, në fakt da i bërë shumë mirë që jadash këngën shkurt e fejzës, sepse shkurt e fejza e ngriti në pjedestal këngën.